Në ditarin e ti, Gani Kodra ka shënuar të gjitha momentet më rëqetëse, të rutrat me të cilat u përballën ish ministri i brendshëm, Kadri Hazbiu, Feqor Shehu, Mihalaj si qishti etje. Kadri Hazbiu ka rëfyrë momentet e vështira dhe torturat që pëson të çdo natë nga hetuesit dhe që u dhëzoheshin nga ministri i brendshëm i kohës, Hekurani Saj. Juve i kini përdorur torturat gjatë gjithë kohës, na kini torturuar në mënyrë çnjërzore. Në këto tortura vinë të çdo natë ministri i brendshëm Hekurani Saj dhe merej vetë personalisht me këto tortura. Unë ju pyes juve se a mund të rihem unë në këtë moshë. A mund të rihem për moshën e tyre Feqori, Llambi, Ganiu, Gjeviti Eti, thekson të Hazbiu. Si pas dëshmis ekskluzive të Gani Kodrës, Mehmet Shehu me zorë qëndronte në këmbë para trupës së gjyqtarve që u dhiqin nga Aranit Qela. Kadri Hazbiu kishte disa brinjë të thyra rëfen Gani Kodra, por prap ai nuk e jepte vetën thekson në ditarin e ti ish shefi i sigurimit të byros politike. Qfar kishte tërë vërtet procesi i Mihalaqit? I gjithë ai proces ishte nga fillimi deri në fundin mbushur me gënjeshtra dhe trillime, që jo një fjali, por asnjë presje nuk kishte asgjë të vërtet. Nga mënyra se si ishin përpiluar dhe radhitur gjërat, nuk të linin dyshim se në to kishte dorë vetëm një njeri, i cili nuk mund të ishte tjetër kush përveç se Enver Hoxhës. Vetëm ai ishte i lindur dhe i talentuar për të keqen dhe trillimin. Mund të mos jetë i besueshëm për shumë njerëz fakti se ai mendonte ditë e natë që të radhiste gjërat në mënyrë të atill që populli i besonte katërcipërisht dhe të thoshte. Gjithçka po del siç e ka parashikuar shoku Enver Hoxha me zgjuarsinë e tij të jashtëzakonshme. Gjithçka sa them ka brenda të vërtetën e padiskutueshme. Në këtë proces ishte gërmuar çdo ndodhje e vjetër e ndodhur, madje që në vitet e largëta. Ato detaje të ndodhura në kohë të largëta, pavarësisht se dijej që i kishin bërë të tjerët, ishin radhitur në proces sikur të gjitha ato i paskësh bërë organizata kundërrevolucionare e kryesuar nga Mehmet Shehu, Kadri Hazbiu etj. Dhe e drejtuar nga zbulimet e huaja për të sabotuar luftën nacional qlirimtare, ndërtimin e pushtetit popullor, eliminimin e udhëheqjes së lartë të partisë dhe vendosjen e kapitalizmit në Shqipëri. Kadriut nuk i u dhanë dosjet me urdhrat që i ishin dhënë në go udhëheqja. Duhet thënë se Kadriut që në fillim të hetuesis kishte kërkuar me insistim të gjitha materialet që përmbanin udhëzime të lëshuara për probleme agjenturore, të cilat ishin urdhrat të dhëna nga udhëheqja e lartë e partisë dhe mjaft dokumente të tjerë që ndodheshin në arkivin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Këto i donte me qëllim që të hidhte poshtë me fakte të gjitha akuzat që bëheshin në drejtim të tij. Një ndër ato akuza ishte sikur ai kishte dhënë urdhra e udhëzime, ku, sipas tyre, ishin në kundërshtim me vijën e partisë dhe të byros politike. Por çuditërisht dhe në mënyrë shumë abuzive, megjithse Kadriu vazhdonte të akuzohej për urdhra që binin ndesh me vijën politike të partisë, asnjëherë nuk ia dhanë dosjen që kërkonte për të argumentuar mbrojtjen. Me gjithë insistimin e tij jo vetëm në hetuesi, por edhe para trupit gjykues për t'i pasur ato dokumente, ata asnjëherë nuk ia dhanë duke nxjerrë pretekste të ndryshme. Prezantimi i Kadriut. Përpara se të përshkruaj hedhjen poshtë nga Kadriu të deponimeve të bëra nga Mihalaj Ziqishti, dua të flas me hollë si për karakteristikat dhe qëndrimin e tij të zgjuar, buroror dhe shumë dinitos në paraqitjen e rrëzimit të çdo akuze që i bëhej. Ai ishte njëri shumë i zgjuar. Kishte një memorie të çuditshme, aq sa ishte në gjendje të mbante mend qoftë një udhëzim, qarkore apo çdo gjë tjetër që mund të kishte dalë gjatë të gjitha viteve, sado larg që të kishte ndodhur. Mbante mend çdo udhëzim, madje që të vitit 1947. Ishin këto cilësi që detyruan trupin gjykues gjatë atij procesi për ta nxjerrë atë jashtë sallës për dy herë me radhë dhe gjyqi të vazhdonte pa prezencën e tij. Gani Kodra, ish shefi i sigurimit të byros politike. Hazbiu fliste pasi ishte torturuar. Kadri Hazbiu ishte torturuar në mënyrën më çnjërzore nga hetuesia me në krye Hekurani Sajn. E them ketë se ai ishte njeriu më i dërmuar nga të gjithë neve dhe kjo shihej kur ju përgjigj pyetjeve në bankën e të akuzuarve. Ai me zorë qëndronte. Mbështetej sa në një krah në tjetrin. Ai ishte me disa brinjë të thyra nga torturat e megjithatë nuk e dha veten për asnjë çast. Nuk u ankua asnjëherë dhe nuk kërkoi asgjë.
Me gjithë gjendjen e ti të rëndë që ne e shikonim, ai asnjëherë nuk e humbi kthjellësin, por I përgjigjej me gjakftotë si çdo pyetje, duke hedhur poshtë me neveri dhe burëri çdo shpifje dhe trillim. Të them të drejtën, ky qëndrim I ti ndikoi shumë edhe në ndërgjegjen time sa që thosha me vete, është krim që të akuzosh këtë njeri për gjëra të paqena. Këtë e mendoja kur isha vetëm në biroz dhe në qast më vriste ndërgjegja të akuzoja atë njeri të ndershëm duke e quajtur armi. Prandaj Kadri Hazbiu, duke qenë I ndershëm dhe trim, nuk I pranoi kurrë ato akuzat të sajuara me mjeshtëri, që Enver Hoxha I kishte radhitur në procesin e Mihalaj si Çishtit. Ai jo vetëm nuk pranoi asgjë nga ato, por me argumente bindëse I hodhi poshtë. Kadri Hazbiu dënon torturën që është bërë ndaj tij. Unë ju them këtu para trupit gjykues se kam qenë vite me radhë ministër I brendshëm dhe përsëri ju them që le të dalë qoftë edhe një njeri në tërë Shqipërinë që jo vetëm ta kem goditur, por edhe ta kem shtyrë. Këtë nuk e kam bërë kurrën e kurrës. Kurse juve I kini përdorur torturat gjatë gjithë kohës, na kini torturuar në mënyrë çnjërzore. Në këto tortura vinte çdo natë ministri I brendshëm Hekuran Isai dhe merrej vetë personalisht me këto tortura. Unë ju pyes juve se a mund të rrihem unë në këtë moshë. A mund të rrihem për moshën e tyre feqori, lambi, ganiu, gjeviti etje. Kjo për mua ka dy gjëra, e para se juve nuk keni fakte se unë jam armik, se nuk kam qenë asnjëherë armik I partisë, juve përdorni drurin për të nxjerrë ndonjë gjë qoftë edhe të pasakt, mjafton që të mbushni proces verbalin. E dyta ju jeni të paaftë në detyrat që kryeni, duke menduar se vetëm me dru zgjidhen detyrat. Kështu që konkluzioni im për të gjitha akuzat që janë përpiluar në procesin e Mihalaçit janë të sajuara nga druri dhe torturat çnjërzore, të cilat janë pa vlerë, për alla dhe I hedh poshtë si të qëllimshme.